Nëse ke dikush ka shqetësim me kohën, sigurisht që mund t'u nxjerrë minutazhin. Edhe nëpërmjet sekretarisë, zonja Spiropali ka 10 minuta sipas listës, ka ngelur 3 minuta pa u shfrytzuar nga koha e fjalës së ministres Manastir Liu, që është kohë e grupit parlamentar Partisë Socialiste, kështu që nuk ju shoh sepse ngriheni dhe reagoni, kur secilit po i respektohet koha në dispozicion. Fjala është për ministren Spiropali. Koha juaj ka mbaruar me kohë, po mirë ai që nuk e di si të dalë nga kjo punë e politikës. Dhe mirë ai që zvarritet e kapet pas foltoreve e mikrofonve, pa kuptuar që ujit i ka sosur, koha e ti ka mbaruar dhe shbëri padurushëm. Po, ju ka zënë një hare e madhe dhe shoh që pas keni edhe harmoni sot me njëri tjetrin, po ndimojeni reciprokisht këtu nga foltorja në ulse dhe pa tjetër se mendoni që keni fituar pushtet mbi opozitën, se mandat pas mandate, e vit pas viti, e zgjedhje pas zgjedhje, aty do jeni. Përsa ko nuk kuptoni që jo harmonin me njëri tjetrin, po harmonin me shoqërinë duhet të rivendosni. Gjithsesi do t'ju shtohet hareja se ju pa tjetër e mundët lulin që u vetë mund edhe ishte i mundur që kur e nisi këtë punë, edhe mendoni që me atë protestën me kuadratën në bulevard ku shumica e deputetëve ishin detyruar të vinin që mos i shpallnin armiq, keni mundur edhe Enke Lejdin që as diti kur ku ishte, as di ku do shkoj, po dhe do gëzojeni dhe më shumë se do shtojeni me Ilirin. Do shtojeni me Ilirin që 5 vite në presidencë, ishte aty e mëndjen e kishte në kryeministri edhe shërbente, herë si qysqia për të hapë dyert, herë si molotovi opozitës, edhe herë si shkopit në rrota të qeverisjes.